qira mjerdhja buenas. Nej 3 dit, o nej 3 net. Mas 3 dit, o mas 3 net. Doli një freski o bjeshkve, e neltoj o mjergullë.
Pasha dritën e syve të mi të vjetër. Pasha djelin që po ndritë si për nesh, a I po thot se po vdes. Nga vini. Cilët jeni ju? Vim nga I qyteti bardh. Jam Enkeleas. Ja. Ku e ke dhe të kun shenjën tënde? Zbrit më I qpret. Trungu ynë ka deg të shumta. Hajde. Ne, armik. Nuk po të kuptojër plak I urt. Pol më shkoqur. Mos u tremb. Mos u tremb. Atë. Ata s'kam për të ardhur më. Për e theje, ke një truall të lirë, deri në fije të barit. Atë, mos më lerë. Si e ke emrin? Fat. Dis një zjarë të matë sa më shpejt. Ndise. Arrym të fort, Plator! Po përplasim me shkëmbin, preng! Preng! Keni mendje ndjema! Gjaltas! Lëviz! Jepi! Shkambi, kujdes! Jepi gjitho! Hej! Ashtu! La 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 Edhe yti kanë zili vëllezrit e mi. Breng, Plator, shpëtuam! Breng, Plator, na thret aty ynë. Jo çdo ty mërzëri atit tonë. Mbase... Ej, la beat trima! Mos ka humbur jetën njeri. Flisni në pa qikoj. Po ky? Mos jeni djemtë të ndershmit Arps. Po, unë jam djali I madh. Me ndershmëri, unë jam I mesmi. Kurse ky është ai që do të mbetet gjithmonë I vogël. Ku ishit kështu? Kanë filluar njerëzit të dalin në purullkryqe që të gjejnë që kërkojnë. Një lëkurariu t'i jep 2 thas me krip që të kalosh gjithë dimrin.
Kurse një i marë të jep një pare të vogël që të marrë pasaj që të duash. Thonë se jam parë hordi të reja në këto anë. Ju thirat ju pyes mos i kini parë edhe ju. Po ti ishte e vërtet më parë të kështë e parë kjo. Nuk u mjafton djeli i tyre? Atë! Po atë që ka ndodhur? Para se të flasun, do të flisni ju. Atë! Çfarë keni parë për herë të fundit? Njerëz të ndryshëm atë. Që sa më shumë u afrohesha që më të poteshëm duken. Të gjithë duan të bëhen tregtar të Zot. Të shesin më mirë që është më e keqe. Po ti mor jeto. Nuk duhet ta mbaj për vete atë që kam në zemër atë. Të fundit dhe të parën. Kam parë këtë vash që qëndron pranë teje. Fate quajnë. Ajo erdhi këtu, unë përshkoj. Do më kërkoni sa herë të keni nevojë. Se njeriu, si ka të gjallët, ka dhe të vdekurit e tij. Tani, dëgjoni bitë mi, amanetin tim të fundit. Ngrini një mur të lartë, me import të madhe në të hyrë të shtegut. E keqja vjen, e njeriu duhet të di të ndali. Të ndalë vdekjen që kërkon të korë mëmat, fëmijët, dhe gjeni sa më parë fatin tuaj. Dua që fisi ynë të shtohet e të begatohet. Deri tani keni kërcyer, sa herë keni korur ngururin. Tani, vdekja ka ardhur të kori njeriun. Dua vallën e vdekjes. Qohuni. Lidhni krahët me njeri tjetrin. Fort. Fort.
O dritë e bjeshkëve në agim, milbyre sytë o zanë mali. Eja fat, je pa ngrënë gjithë... Ka me brejk! Mirë. Po kjo të bore pa ko, si shumë merët filloj. Ko se dhe armikut mos I beso, se kur ti pret diell, a I ti e breshër. Kështu thoshte edhe aty yt. Mos ke frikë, nuk të vras. Kujtova se ishin kalorësit e zinj. Mos deshe t'ikësh. Ty të kanë lënë amanet dy të vdekur. Nuk duhet I zëmërosh. Dhe I gjak, prasje të merë. Shht. Këtu do të ngrem një qytet të bardhë. Ti do t'ishe lumtur. Që di me ty. Atë që ta thot zemra ta thonë edhe sytë. I lumi ti. Sa nuk ndodh me të gjithë kështu. Unë kam 2 vëllezër për para. Mos po shkel mbi ta. Unë jam më I mbrapë, mirë po lakmo I parë. Duhet të iki. Ti iki për para se të bëjnë një gabim. Ha, gjitho, qke? Dua të nisem. Vlezër jemi e vlezër qofshin. Aty na I lak të porosi. Nisu që tani. Duhet të kthehesh shpejt që të kemi kohë të nxjerrim verën e të mbjellim grurin. Ne e gjesh fatin e mirë, sille këtu. Ta me thënë? Unë e di se shmendon ti. Që unë jam më I madhi dhe fata më takon mua. Pra? Ama them se për shtatit e kompletorit. Ha? Si thua? Unë jam I fundit. Nuk e di se shmendon Platori. Dhe më mirë mos ta di. Jam të mirë, Brenk. Po ky ku po shkon? Të kërkoj fatin e vet, ashtu siç duhet të kërkojmë dhënë tonin.
Si tha Breng, si tha? Të fundit edhe të parën gjë që pash ishte fata, E po s'ka thaj, ajo me bukurinë e saj gjunjëzon dhe unit. O, çfarë dreke. Përse ke ardhur këtu o trim? Dua të flas me atin tim o njeri I mirë. Dhe nuk e di. Më ndihmon apo jo shenja që kam mbi gjoks? Çfarë halli të mundon o birë? Kërkoj të pyes. Mos kam hyrë gjë në hak të vëllezërve të mi. Atin tënd e ke brenda vetes. Ashtu siç do të kenë edhe ty fëmijët e tu. Nuk jam I martuar. Do të shtohesh e do të shumohesh. Gjakun do ta trashëgosh të lindur nga gjaku. Do ta shtosh fisin tënd. Do ta shtosh fisin tënd. Do ta shtosh fisin tënd. Zgjohu qeto birë. Ktheu në trojet e tua. Ik dhe shi që po bëhet me murin që keni filluar. Aty ke dhe fatin tënd. At! O at! Pa qagun e bjeshkëve at! Fol! Ytë birë të kërkoni. Muri që nga rëzuar përsëri. Gjitha I mund në vajtit dëm. Mbase nuk ndërtohet kështu. Atje ku do të vemi pyesin. Një rrugë e dy punë. Bollu larg ku lëson pa ndërtojmë të mur. Sa më I madh tjetë qyteti, aq më larg duhet muri. Po kja? Kur të kthehemi e marrim vesh. Tani të rejtë radha ty të mos tregosh. Nuk dua që vëllezërit e mi të marrin vesh se jam kthyer. Më thash që do të shkoj të kërkoj fatin tim edhe. Dhe? Dhe nuk e gjeta dot. E pastaj? Pastaj do të tallen në mua. Në trojet tona është tupi mas të mos jesh I Zotit të rëmbesh një nuse. Qoftë edhe me dhunë. E ti ku ishe? Nuk e di. Më duke se në një ëndër. Zëri Timeti më tha të kthehem këtu. Këtu kam edhe fatën time. Kë? Fatin tim. A ke parë sa njerëz pa fytyre? Disa kalorës të zi. Se kë kërkonin? Ti talësh. Jo. Të betohem për dashurinë e dy vëllezërve të mi. Ishin larg që këtej? Mos u tremb. Deri këtu nuk harin dot. Pse ka që trembur duken? Më tepër dukesh e mërzitur. Fat. Nuk të pëlqen të rish këtu. Thuaj të vërtetën. Unë jam gati të të çoj ku të duash. Çfarë thua kështu gjitha? Ky vend gjen më të shtrenjtë lirin ka.
ti mund t'i ikësh. Për të më thënë këto erdhe? Më gjej në një vend për të fshehur. Futu përsëri në kasht. Po sikur atyre të shkrepët të flën tamam mbi hundën time. Atëherë futu këtu. Tu? E mira është të shkosh aty ku je nisur si vëllezërit e tu, ndryshe ç'duhet mori. Edhe ku? Të kërkosh nëse pra si ata. Vetëm ti e këtu? Jo, është dati im. Është punë burrash kjo. Përse nuk punon aty? Është i smur. Kurse njerëzit kërkojnë armë. Një e keqe na kanoset. Një duh me zezë po afron. Më nga dalë. Ja kështu. Kam kaptuar male e lumen për të ardhur të këty Elin. Më ka marrë shumë male. Shkoj e thira atin tëndë. Çfarë ti them? I thua që dua të mbath 100 gjogë dhe të blej 100 heshta. Mirë se erdhe o të rim dhe qofsh më mbarë. Mirë se gjetër. Unë jam nga i fisë, që së mbahet mëndë sa kohë nxjerr dhe punon hekurin që kërkon ti. Jam Pirus. Dhe unë jam nga i fisë që së mbahet mëndë sa kohë mbjell dhe e korë grurin që ati. Jam nga fisi Lebeatëve. Si që shikon, nuk u ambaroj do të shpejt porosin, sepse unë nuk kam... Atëre po të kërkoj atë që nuk kesit mos ma japësh. Sa e ke. Ndryshe të vi me 300 shpatë dhe 300 kuaj të rëmbej. Dua Elinën tënde për nusa. Folë më shtruar. Nuk kam shtruar se pas. Ku ke qenë këto ditë? Kam shetitur lule më lule. Shikos me mua nuk është tavë njëri deri tani. As me mua. Ti ke filluar të shërbesh gjithë dhe kështu? Platon. Erdha! Po ata që janë? Kanë ardhur të më kërkojnë për nuse. Për nuse? Atëherë që kemi në rregull. Edhe mua më kanë kërkuar për dhëndër. Vërtet? Kam parë një vajzë kaq të bukur, edhe kaq të zgjuar, sa zëri nuk i dëgjoj, kjo si ti. Pse s'thua pas ke filluar të këndosh bukur? Mund ta marr ose unë, ose Brengu. Po ati sigur s'po i mbushet mendja. Më sotau. Për bes nuk ka burr që të mos e lakmoj. Çuditem se nuk po ngutet ai. Po ti këto erdhët më thuash? Pini o njerës, harqë është i imi. Pini për Perëndinë e verës. Jeta do gëzuar çdo ditë.
Shiko sa afër që janë Gjeto. Ato do të vinë dhe do të bëjnë kërdin. I shoh. Dëgjoj hapat klitmat e fëmijëve. O Gjeto. Ata janë vëllezërit e mi, fakt. Bashkë me nuset e tyre. Tani të paktën do të jemi qetë. Shko, Gjeto. Lajmëroj njerëzit për rrezikun që u ka noset. Shko në qytetin tim dhe gjej murator të Zot. Pyeti pse nuk qëndron muri. Pse? Shko, edhe mbar të qoftë edhe zemra mos lëshoft. Gjeto! Ej ti, largohu që këte! Edhe si kur nga shtegu I zanave të kishe lindur nuk do ta kisha frikën. Dil në shesh të burave në tamban. Të mrofshin orët e malit. Me idhin ca buk, pasaj do të letë qetë. Buka nuk hidhet kur o njeri. I çdo botë qofsh. Mirë atëra. Lera ty në shkëm se po vita marrë vetë. Rosa, fati vërtet. Për nga fili rallë, të preksha për të mirë. Ku e gjete? Këtu. Po ti, kush je? Përse që ndroni fshehur në këtë varë të përbashkët? E ku të shkoj? Më ndjekin të më vrasin se them të vërtetën. Mërmik, mos pandej se ka qenë gërmadh gjithë ky qytet? Njeriu duhet ditë mbrohet me mend me krah, me fjalë me shpat. Nuk kanë lënë vend pa më kërkuar. Zoti I tyre më tot gjallë, atë vdekur. Prandaj janë veshur kështu, që të mos më njohin. Dhe I vetmi vend që më vlen për të mbrojtur është ky varr. Ky qytet. Pashi këto pasqyra, I kam shpikur vet. Nga kjo del se I vetmi vend ku të kërcënon vdekja është një vend I vdekur si ky këtushëm. Po në I ploskë verë, ke marrë me vete? Jo. Ai që dashuron një vajzë nuk duhet pi verë vetëm me zemrën e saj. Apo ke marrë vesh që kanë zhdukur dhe ti ka ardhur këtu ta vajtosh? Nuk e zhdukin lehtë një vajzë në rinin e saj. Më utove me fjalë njeri. Erdha këtu për takuar ustallarët edhe humba në lumin e fjalëve të tua. Dukesh. Jetë e përiri. Të preksha për të mirë. Po ti nuk e di o njeri që të parë që vrasin kalorësit e zi janë ata që ndërtojnë mure? Sa vjeç je? Nuk e di. Po t'ja pllaka më të madhe se dukesh fare I padjallëzuar. Sa më tepër ti mësosh djallëzit, aq më të vogël mbaje pllakën, sepse nuk do të arrish të njohësh veten. Sepse njeriu është dy njerëz njëkohësisht.
Njëri ashtu si që pandeja i veten, dhe tjetri ashtu si që pandejën të tjerët atë. Pse nuk fle? Shumë vonu e gjeta. Kaj shumë e do të vëlla. Sa veten. Mos më shumë. Po vë në provë të gjithëve, dëgjoj mua. Ose po kërkon një peshqesh të bukur për fatën. Vim nga qyteti varrosur. Ata që shkatrojnë janë të çuditshëm. Asnjëri nuk ka mundur të shikoj fytyrat e tyre. Shkretuar në një qytet të tërë, ku nuk ngeli gjë veç kësaj luli. Çdo gjë shifet pas syrat e mia. Bana që vura, ja larguam vdekin. Mos e ngacmo.
Ju solla drekën. Kush ka gatuar sot? Nusja jote që e ka mjeshtri gatimin. Nusja ime ose kunata jote, të gjitha i bën me hile, si në hanin e tjatit. Prandaj thon kunate, jo kudit. Kaq shumë të hajt? Dishëm, që në mëgjes pa ngrën. Gjeta si është? Më mirë. Më porositit ju them se Klaudi do të rri me ne. Ai nuk ka ku të shkoj tjetër. Ata e ndjekin për ta zhdukur. I thash asaj të shkonte. Mjaft ndeti këtu pranë Gjetos. Latori kthehet çdo natë i kputur. E të lodhet njëra jo, në vend të shoqit. Duket e lumtur. Ka një gëzim që nuk e fshe dot. Po njeriu i duhet jetë i mençur. Të ditë fsheh dhe hidhërimin dhe gëzimin e tij. Tham se do t'ishte i marri Klaud. Oh, që janë këto gjëra të mira që pas keni gatuar sot. E di si po më dukeni? Si orët e malit. Vërtet? Unë gjithmonë të vërtetën them. E pa atëre na thuaj kush duhet ta merrte fatën. Gjito! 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 Erdha! E jetë mësoj harkun. Vëre dorën këtu. Atje në majë të malit të zhvari gjyshit tim. Në majën tjetër a i vllaut vet. Sa herëve të tin ata i japin shenja njëri tjetrit. Ku vëndojnë. Fjala e tyre është gjëmimi. Kurse shikimi është vettim. Gjito, dua të them diçka. Deshet më thuash. Nuk ta them. Gjito, po të bëjmë djalë, çemër do t'i vëm? Arbies. Emrin e atit tim. Arbies. Po ti të vash? Emrin e nënës time. A ju bëjmë Linës, nuk dua. Linën ti e ke motër? Motor e kam. Edhe më dhimë se të shumë. Po është e smurë edhe më duket sikur do të vdes. Ka frikë t'ja thot edhe Brengut se i duket sikur e ka gënjur. Po ti më ke gënjur ndonjëherë? Kam gënjur pak. Vetëm që të marty.
Ç'mendon? Nëna më ka lënë të vogël fat. Diq kur linda unë. Të ka dhënë jetën e saj. Kështu janë nënat. Ky vend do të mbushet me fëmijët e tu. Dhe ata do të kenë fëmijët e tyre. Më duk si kur u rëzua në një mal. Bjerë tani fli. Kur të vidita ajo artë e bardhë. E të mërshme. Këtu nuk rritë më. Ti i kisa më parë nga këj makti të mërshëm që po më zë frymën. Çfarë thua? Asgjë. Po flas me vete. Gjedon. Duhet të nisësh te faltore për të pyetur pse nuk qëndron ky mur. Amaneti ati ton. O njeri i mirë. Apo më dëgjon? Jam këtu o drita ime për hallin që të ka sjell. Po ndërtojmë një mur të madh për të mbrojtur. Kam ardhur të më tregosh. Përse ditën e ngrem dhe natën shëmbet përsëri? Pyet më mirë atin tënd o birë. Ka vdekur atë. Njeriu ka të vdekurit, si që ka dhe t'i gjallët e ti. Mos e keni zëmëruar gjatë? Jo. Mos keni zëmëruar gjithë tokën që mban të vdekurit si që mban edhe muret? Nuk e di. Pyeteni. Lutuni tokës ju do dhe që ju mban fort. Njeriu e gjen vetat që i mbetet për të bërë në jetë. O toka mam, zbute zëmrimin për bijtë e tu. Të kanë dashur të gjithë ata që kanë ikur. Të duan më shumë fëmijët e gjallë të etërve dhe nënave të vdekura. Lëre murin të rritet. Nëse zëmrimin e kendaj meje që erdha e pafuqishme dhe e dobët, beso se jam unë ajo që të dua më shumë. Më fal o tokë, nëse të kam prishur trupin që më dhe ti. Pranoje dhuratën time o tokë. Vërtitesh rreth botës. Zbute zëmërimin tënd për murin më të ri që të del përpara si një mburoje madhe. Mos i mundo më jere marrë dhe mos i brengos sepse ata nuk njojnë mund dhe breng. Në qoftë se e ke zëmërimin me mua, rrëzom në sytë e kunatave të mia, në sytë e kunetërve të mi, por jo murin që ngren ata. Prano dhuratën time o erë. O diell i madh, mos u zemro me njerëzit e vegjël. Nëse kam kërkuar disa rreze më tepër prej teje, dije se kam pritur vetëm pjesën time. Por unë tani nuk jam më vetëm o diell. Unë kam Gjeton, e Gjetoja ka vëllezrit e tij, e vëllezrit e tij nustet e tyre. Na lero o diell të mbrojmë fëmijët që na lindin. Nuk është faje lakmi të kërkosh diçka më tepër prej teje. Pranoje dhuratën time o diell. Përgjigjet apo nuk ju ka marrë uria? Shini që kam sjell. Po ku je pash tokën e lume se na u pren krahët? Pse po am këtu? E po nuk desha ta bëja bisedë bazare. Ç'bisedë? Plator, duhet t'i ki njerë.
Unë kam marrë malli për prindët. Po ata që nuk i ka marrë malli fare për ty. Megjithatë unë dua të zbres njerë. Do ta nxjerrësh mallin një herë tjetër. Hë? Ti nuk di të duash. Ti e gërsirë. Mos po klasit! Çfarë? Kush je ti? Mos thirr. Të shkon ndonjëherë në përmend se do të vija këtu? Jo. Klau, dua të shkoj. Nga marrë malli për prindët e mi. Këtu nuk rrihet ma, po të merohem. Platori nuk do. Më qonë ti? Unë? Kam frikë nisem vetëm. Tuta! Rozin! A i do të therë. Klau, të lutem, më qo tek prindët e mi. Jo. Kam rënë bukën e tyre. Si mundem unë? Mos qëndrov shkur në kamp. Po marrim vesh se ç'bëhet. Mallkim. Mallkim I madh. Asgjë nuk po zbutet as pas lutjeve dhe kurbanit. Po, përse nuk e kërkoni të vërtetën midis njerëzve? Brenk, mos e besoni këtë. E pa shumë me sytë e mi. Kam gjithë natën që e përgjoj nga plevica. Tyna e rëzon murin. Jo. Jo, kjo nuk mund t'jetë e vërtet. Brenk! Largohuni. Largohuni gjithë. Jo, ti jo. Se si dhe shumë, Brenk. Si cilë? A nuk ishe ti gjesolla të njeri? Përse erdhi? Kush është në të vërtet? Përse I qetësi I marr, nuk I ke menduar gjitha këto? Puna do të tregoj. Ta pyesim një herë. Ç'do të na thuash? Hm? Ç'do të na thuash? Asgjë. Nuk di ç'të them. Unë kisha dalë për një shëtitje se nuk më linin pleshtat e atë. Jo dini, unë flen kash dhe ata lozin me mua koma s'kohaj, Brenk. Mos bëj shaka. Nuk është për qeshur. Shaka do t'ishte gjëja më e mirë. E qeshura na bën më të arsyeshëm se I dërrimi. Lek do pralla dhe biri troç. Ky mur duket që është I prishur. Po I prishur, Brenk. Njerëzimi duhet ta mbrojë pjellën e vet, ndryshe prit shkatrimin. Ç'toni ju tjerët? Ka nevojë të përzihen të tjerët, Brenk. Do të bëj unë roje tek muri. Kështu që, fillojeni juve, fillojmë dhe unë. Ha? Edhe pak gjedo. Është I rënë plator. Elina! Elina! Ç'ke, Elina? Asgjë. Do kaloj.
Elin. Elin! Ti do të vish nesër? Se di, si të mben punët. Të prita sot. Me kish marrë malli. Edhe mua më duket sikur nuk shifem i fare. Atëherë ti do të vish. Po ku ta di unë? Kur të vi dita ajo ertë e bardhë. Fat. Claude! Mos të trem, Fat. O, e mira, unë e dija që nuk ishe ti prandaj erdha me një frym të marrë vesh se kush. Kush ishte Claude? Kush e rëzoi murin, më fol? Një duh me zezë që shkatron çdo mur dhe çdo kështo pjell. Claude, i për vetë me sytë e tu? Po fol, Claude! Nuk kam kohë. Claude! Dua të dëgjoj o atë. Dua të më flasësh tani që të solla përsëri në jetë. Vetëm kur e lindi jetën me gjakun tënd, e kupton se sa e shtrenjtë është ajo. Ç'të bëj me murin atë? Të lutem atë. Fol. Do të flas, do të flas. Ti e di më mirë se unë Orbir. Toka mam kërkon një dhuratë të pastër, të shtrenjtë, atë më të shtrenjtën e jetës suaj. Nusja që do të sjell nesër dregën të murosit. Mos u thoni gjatë. Ajo që do të vijë të murosit. Nuk është gjere. Çdo ndërtim kërkon flim. Sa më i madh ndërtimi, aq më i madh flimi. Ndryshe sa rrim të ndërtojmë gjë. Kështu ka qenë gjithmonë. Sa për nusat, le të vi kush të vi. Asnjëri përveç ne të treve mos ta di. Fjala fjalë e besa bes. Fjala fjalë e besa bes. Fjala fjalë e besa bes.
Hej, vëllezër, mos bërtit. Breng, vëlla. Breng. Po sikur. Gjeto, a fole ti me atin tonë. Ato që shkatrojnë një mur mund shkatrojnë gjithë shka. Shko flitën. Bëjmë marë. Tani nuk luat më. Përderi sa dhanë fjallën duhet të mbajmë. Po sikur mos jetë zëri atit tonë, po i vetë gjedos. Pyet e vetë. Merë ato unazën të melë. Brenk! Qëfar ke? Vagon. Gjithësi është puna, përse nuk tregon? Asgjë. Po prishet koha. Gjitha, do të them një gjë. Nuk më ke besuar as njëherë. Por tani besom. E di që nuk jam sjellë mirë me ty. Ndonjëherë nuk kam qenë ajo që duhet të isha. Po më beso, Plator. Vetëm ty të kam. Po pse heshtë? Përse nuk më thua as një fjalë? Qofse do fatën, thuaj atëherë. Po rrim pra, rrim ose vram, vetëm mos më rikështu se nuk duroj dot. Nuk duat më flasësh, merr vesh. Jep verë. Dua të pi verë. Nga njëherë, më duket vetja më e keqe nga të gjitha. Ta them të me gjithë shpirt. Ti ke të drejtë të sillesh me mua si të duash. E di që
Si mund sillim? Çfarë di ti? Më thua çfarë di? Çfarë ke dëgjuar? Fol! Për këtë male nuk kam dëgjuar gjë. Çfarë mund të dëgjoja? Mirë, mos fol. Jo. Mos thuaj asgjë. Ty të kam. Pres një fëmijë plator. Më duket sikur të vdes. Nuk jam grua për ty, Brek. Sikur ta dija, nuk të pranoja të martohesha. Më zbrit në shtëpinë time. Shtëpia jote është këtu. Atëherë pse s'më flet? Më thua një fjalë. Doja vetëm një gjë. Të vdisja në maj. Të shija dhe njërë lullet. Të binte të bora. Dhe të shkrinde nga dalë si trupi. A më dëgjon, Brek. Gjeto. Gjeto. Pse ri këtu? Të kaloj gjithë nata pa gjumë. Dua të them diçka që ka të bëjë me të vërtetën e Murit. Nuk dua të dëgjoj asgjë për të. Çfarë ke, pse nuk më dëgjon? Jam shumë i qetë fat, më beso. Por dua të dëgjoj një herë veten time. Njeriu ka nevojë të dëgjojë edhe veten e tij. Apo jo? Të marë si bima që bine rarë si bima që bima e parë. Shkofshin t'liga mal të shkretë. Në më të mua të gjepa.
Ku po shkon? Të pi ujë. Ujin e ftohtë do na i sjellin këtu. Unë po shkoj te uji ngrohtë. Ti me siguri ke thënë gruas tënde. Ç'thua, Breng? Si mund t'i kam thënë përderisa kam dhënë fjalën? Ç'po bën? Asgjë. Harrova të them se më ka dërguar fjalë prindë që do t'vinë më marrin sot. Ashtu? Shumë mirë. Kur kështu? Më tha Platori që dje. Nuk më beson? Si s'të besoj? Pra ti sot do qëndrosh këtu? Nuk kam ç'bëj. Lin! Çfarë ke, Lin? Jam e smur fat. Jam e smur, nuk gënjej. Po kjo zë të thosë e Brengu s'më dha. Si po tukë mbra. Si kur diçka e madhe më ndonë. Nuk më bëjnë në kampat. Mos e kujto asnjëherë smundjen tënde, Lin. Duhet jetoj fat. Jetoj me shpresën që t'lind një fëmijë. Që t'ja lë Brengut. Ke për të bërë fëmijë, më beso. Kështu edhe trupit kullohet më mirë. Vetëm të mos lodhesh edhe të ushqesh mirë. Tani filloj dhe moti të ftohet. Atëherë do shkosh ti sot t'ju shpijesh drekën. Po qoj, si se qoj, që tani bile. Po pse që tani, të presim kur të kthehen ata. As që kanë për të kthyer. Duan të mbarojnë murin sa më parë. Apo ta marr? Jo. Mire ke. Kush duron burrat? Nuk dëgjojnë dot një klit në fëmijë. Sot do të vesh fustanin e bardhë. Ndoshta gjetoja do të kujtohet për mua, se ka filluar të më harroj. Dëgjova zërin e timbiri. Kujtova se ishte vetëm dhe më duk sikur po qante, prandaj u ktheva. Në shtëpi. O dielli i madhërishëm, dëgjom. Jepi jetë një mshtinës sime. Erdhi. Kjo është Lina.
U vonova pak se u ktheva tek djali. Akoma nuk pas keni filluar? Tutës do të vinin nga shtëpia. I ka njerëzit larg. Duhet I çojmë fjalë edhe atit e Linës të vita shoh. Ose më mirë çoje ti breng. Qyqe u bëfsha të këndoj për ju. Çfarë keni kështu? Ky mur kërkon një kurban të shtrenjtë fat. Tepër të shtrenjtë. Amaneti ati tonë. Ne I dhëm fjalën njëri tjetër që të murosim atë që do të sillte drekën. Derda unë. As që ma kishte marrë më dhja kur. E pash me sy vdekjen rreth e rrotull. Por nuk e mendoja se do të marrin të kaq shpejt. Është kaq e bukur jeta. Sidomos kur bëhesh nën. Një nënë e lë jetën tek fëmijët e saj. E bukur breng. E bukur është çdo gjë rreth rrotull. Gati si një ëndër, Platon. Kur gjen njeriu që do. Kur ke fëmin tënë në duar gjeto. Jo, mos thuaj asnjë fjalë. Unë kam kërkuar e para një mur të fortë nga do të nis një kështjell. Kështjella mbi trupin tim ndërtoft, edhe I mbire gëzoft. Mos qenë në një vegim gjeto. Provoj e thirr edhe një ratin tonë. Të gjejmë si do bëjmë. Atë! Fol! Pash dashurinë e djemve të tuat! Fol! Mos u dëshpëro gjeta. Fjala thuhet vetëm një herë, dhe ajo është thënë brenda tejit. Nuk ka mure që rrëzojnë kot. Gjeta. Pasha diellin që do të lind gjithmonë një lutje të fundit kam. Më lini një gjiash që t'u shej djalin. Një sy që ta shoh. Edhe dorën që ta përkëdhel. Edhe mos më vrisni. Le të qëndroj në mure gjallë, sa të mundem. Qira mjergulla buenës, ne do muj, e ne do vjet. Mas do mujsh, e mas do vjetësh, doli një freski e hollë, e nëltoj o mjergulla.